Bashkia Tepelen ka kryer ndërhyrje infrastrukturore në të gjitha shkollat, duke përmirësuar kushtet higjienosanitare për një fillim sa më të mbarë të vitit shkollor. Këtë e bën me dije drejtoresha e arsimit në këtë institucion, Arta Shaha. Sipas saj, gjatë periudhës verore janë realizuar punime të rëndësishme në infrastrukturë për të garantuar kushte më të mira për nxënësit dhe mësimdhënësit. Edhe këtë vit, bashkia gjatë periudhës qershor ka filluar në të gjitha institucionet arsimore në bashkëpunim me drejtorët e institucioneve arsimore marrjen e masave për krijimin sa më të mirë të kushteve për fillimin e vitit të ri mësimor. Në të gjitha shkollat janë kryer ndërhyrjet. Shaha bën me dije se një vëmendje veçantë i është kushtuar edhe godinave shkollore të zonave rurale. Si vjet i kemi mëshuar më shumë nyjeve hidrosanitare në të gjitha institucionet arsimore të njësive administrative, pasi kanë pasur probleme me ujin edhe me tualetet, gjë të cilën edhe si vjet ne kemi arritur dhe shpresojmë se përsëri dhe si vjet jemi në kushtet e mira për fillimin e procesit mësimor. Në total janë 22 institucione arsimore në juridiksionin e bashkisë Tepelen, të cilat janë të përgatitura për një fillim të suksesshëm të vitit të ri shkollor.